Vazhdojmë me shërimet. Magjistarët nuk do të korin sukses në punën e tyre. Kjo fjali është pjesë e ajetit kuranor ku Allahu dhe gjitha thot Innehu la juflihu sahiru hajthu ata. Nuk do të korë sukses siherbazi, magjistari në tentativat e tje për të bë magji tek njerëzit. Puna e magjis e siherit fatkesisht është e përhapur më të madhe në mesin e njerëzve. Dhe origjina e kësaj është e vjetër në historinë e njerëzimit. Dhe ajo është sprov, të cilën Allahu dhe gjelal e ka dërguar tek njerëzimi. Dhe u ka thënë që mos ia afrohen kësaj sprove dhe mos mirren me të, sepse kjo sprov i çon ata në mosbesi dhe në kufër. Mirë po fatkesisht njerëzit nga zilia që kanë për njëri tjetrin, nga inati që kanë ndaj njëri tjetrit, nga urrejtja që kanë ndaj njëri tjetrit, mundohen që nëpërmes magjisë të ndikojnë negativisht, të prishin burrin me gruan e vet. Prishin nanën me djalin e vet, prishin vjerën me rrejen e vet, të prishin vllahun me vllahun e vet, prishin njerëzit mes vete. Dhe kjo fatkeqësisht vërehet dhe shihet në të shumtën e rasteve dhe në shumë familje muslimane në mesin ku na jetojmë. Dhe kjo fatkeqësi nuk përfundon me këtë. Pastaj kur tentojmë të shërojmë këto raste të smundjeve shpirtënore që vijnë nga shkaku i ngacmimit të gjinëve apo i magjisë, në nënvend se shkojmë të kërkojmë shërim medicinal apo shërim të shëndosh fetar, shkojmë dhe të magjistarët e tjerë, të sehirbast e tjerë dhe kërkojmë shërim për tyre. Ata në nënvend se të na shërojnë, ata na smunjë edhe më shumë. Dhe për këtë shkak të nderuar besimtar, është shumë më rëndësi që njeriu të jetë shumë i kujdesshëm dhe i vëmendshëm kur ka kësi situata të ku shkon edhe kërkon shërimin. Se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë men ata arrafan فلم يصدق بما يقول لم تقبل صلاته 40 يوما كوشkon te fallxhori dhe nuk i beson asaj qe ai thot nuk i pranohet namazi 40 dit kurse ai qe shkon te fallxhori dhe i beson asaj qe thot ai ka mohuar ata qe i ka shpall Allahu dhe xhelal pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe per kete muslimani ka te ndaluar kategorikisht qe shkon te sehirbazit e magjistarit te fallxhori kërkon shërim dhe derma per problemet qe i ka ai. Nëse duhet të shërohet, duhet të shërohet vetë, edhe alhamdulillah që feja islame edhe këtë çështën e ka shëruar. Andaj kush ka prekje nga gjindët, apo kush ka depërtim të gjindëve brenda trupit, apo kush ka magji të bën në të, mbi të, ai e ka mënyrën e shërimit fillimisht nga vetja e tij, duke lexuar dhikën e mëngjesit edhe të mbrëmjes. Është libri i vogël mbrojtja e muslimanit, që është një prej botimeve shumë të publikuara dhe përhapur në anën e mban botës shqiptare. Dhe e ka aty dhikën e mëngjesit edhe të mbrëmjes. Dhe duhet që ai vazhdimisht të bën dhikën e mëngjesit edhe të mbrëmjes për ta ndihmuar veten në imunitetin dhe rezistimin kundër magjisë që është bërë aty apo domethënë prekjes së gjendëve. Pastaj leximi i Kur'anit, i ajeteve të caktuara, do të sikur se është sura e Fatiha, ajetul Kursiu, ajeti 255 i surës Al-Baqara, dy ajetet e fundit të surës Baqara, pastaj Ikhlasi, Feleku dhe Nasi dhe shumë ajete tjera të Kur'anit lezohen për të forcuar imunitetin tanë shpirtënor kundër ndikimit të magjisë apo prekjes së gjendëve. Dhe kështu ka lutje të caktuara që ti fillimisht vetë normalisht para kësaj kujdesesh për abdest, kujdesesh për namazin, të largohesh nga haramet, të jesh nëse je femër e mbuluar sipas rregullave islame. Këto këto të ndihmojnë që ti të rezistosh ndikimin e sihrit, magjisë apo gjendëve. Nëse këtë kjo nuk arrin sukses të shërohesh për këti problemit, atëherë shkon edhe kërkon dikend prej hoxhallarëve, prej muslimanëve që bëjnë shërimin e këtyre fenomeneve me lezim të Kur'anit dhe thënje të fjalëve që i ka thënë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Rukja, shërimi fetar i këtyre smundjeve shpirtënore, duhet të jetë me fjalë të Allahut dhul xhelal, me fjalë të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe fjalë që nuk vijnë ndesh me ligjet e fes islame. Në këtë formë do thot ai shërim do të sjell bereqet. Mirë po, çka ndodh? Shejtani i mallkuar është vazhdimisht armik i njeriu dhe ai mundohet që ta largojë njeriu nga mënyra e shërimit të shëndosh dhe ta transferon në mënyrën e shërimit jo të shëndosh. Shërimi i shëndosh do të kërkon pak kohë. Duhet për shembull një javë, një muaj, dy muaj, disa kohë për të shëruar tërësisht. Kurse magjistari, kur shkon ti te magjistari dhe ke problem me magji apo me ngacmim të gjendëve, ai ta qetson, domthonë nuk ta shëron problemin, por jep sikurse domthonë në spital kur shkon njeriu në emergjencë,
punë e parë që bëjnë ata i japin domethën analgetike, domethën i japin barra që ja bëjnë pengimin e ndirjes së dhimbjeve, apo i bëjnë qetësim që mos i ndin dhimbjet. E pastaj fillon procesi i shërimit. Magjistari kështu nuk ja shëron problemin, por ja qetëson për momentin, ja ndal për momentin. Dhe pas një kohë të përsëri i paqen. Kurse ky hoxha apo ky djalë i ri që fryn me Kur'an dhe Sunet, mundohet që të rrezikisht ja shëron edhe andaj merr kohë. E tash këtë situatë e shpëton shejtani për të larguar njeriu nga shërimi i shëndosh shpëtar, për të transferuar në shërimin jo të shëndosh shpëtar, dhe ai me këtë vështirësi ta shëron veten e smut edhe më keq. Lërë që e humb besimin e vet, lërë që zhytet në paganizëm dhe vepra pagane, si kusht është thejrë e kurbaneve në përvareza dhe tyrëve të caktuara, apo bërja e veprimeve që vinë desh me parimet islame, e kështu me ratë që dhe dhëtë e shtin njëri në bën kufër, e pas te kur të bëhet kufër, ndoshta i shërohet, mirë pa i shërim, nuk i bën fajde se ka humbë, atë që është ma e shtrejnë se shëndeti ti, është shëndeti i besimit dhe imanit të ti. Andaj të ndëruar shikues, të largohemi nga sihri dhe magjia, duke qenë besimtar të devotshëm, duke pas besim të paluatur në Allahun dhul xhelal, të mbështetur në te, duke qenë të pastër me abdes dhe me gusëll, duke qenë me namaz të vazhdueshëm, duke përmend Allahun dhul xhelal, duke lexuar Kur'anin dhe duke bërë vepra që është i kënaqur Allahu me të dhe duke larguar pendalesave fetare. Edhe një çështje lidhje me këtë, dikush thotë unë nuk e besoj këtë gjë. Nëse ti nuk e beson, teorikisht kemi shembuj të shumtë praktik dhe konkret se ndikimi i sihrit dhe i gjendeve është i vërtetë dhe atë kush ka pas rast me pa e din shumë mirë dhe atë raste fatkesish nuk janë edhe pak për shkak se sot njerëzit janë zhytë në mëkate dhe janë largu nga rruga Allahut. E lusim Allahut na mbron prej sihrbazëve magjistarëve, na mbron prej çdo krijesë që bart çerr, na mbron prej shejtanëve dhe ushtarëve të tij, sepse tregon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam iblisi i cili ka vënduar fronin e tij mbi ujë i çdo ditë i merr në raport ushtarët e vet. Edhe i vinë edhe raportojnë. Njëri thotë e kanë futur njërin në alkool, ti thotë e kanë futur në zinat, ti thotë e kanë futur të vjedhë kështu me radhë. Njëri thotë unë kam arritë të ndaj një burrë dhe një grua. Thotë eja ti afër se ti e ke bërë veprën më të dashur për mua, domethënë për iblisin. Dhe kjo tregon se pe veprave më të dashura të shejtanit dhe iblisi është darja e burrit prej gruas. Dhe fatkesisht kemi shumë sihr që bëhet njerëzve në natën e parë të martesës për ta ndarë burrin nga gruaja e vet. Edhe normalisht kjo vjen si rezultat i gjunave që bëhen në darsëm dhe paradarsëmës dhe pastaj mungesës së imunitetit dhe rezistencës imanore të këtyre sëmundjeve apo të këtyre sulmeve që na vijnë nga sihrbazët apo nga shejtanët e ndryshëm dhe na normalisht sikurse kemi ndëgjuar në shumë raste në natën e parë të dhëndrisë smuhet nusja apo smuhet dhëndri e pastaj jeta mëse me fillu me gëzim dhe harre fillon me trishtim dhe me smundje dhe me dhimbje që është padyshim një gjendje shumë e mirëshme dhe keqe, po kjo vjen për shkak të gjunohave, për shkak se nuk e njohim fenë si duhet, për shkak se nuk kërkojmë dinë prej Allahut dhe nuk i mbështetemi atij në shërimin e këtyre situatave, por fatkeqësisht i mbështetemi sihrbazëve që ata veç e shtojnë të keqen dhe nuk e eliminojnë atë aspekt. Elusim Allahut na mbron prej këtyre gjërave, na jep besim të fortë në Allahun, mbështetje në të, largim për harameve, zbatim të urnave të ti, temi të pasër vazhdimisht me abdes dhe me namaz, dhe me dhikr në goj dhe me kuran në dorë, e kështu do të mbrohemi në dunjo edhe në ahiret. Allah i shpërbleft, wassalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.